Çlirimtare të Kosovës dhe p'ja hekin znaçkën e UÇK-s, p'ja vnojnë znaçkën e serbëve. Po bojna, ose atë logon se p'i tham serbisë. Po bojna si sene. Po ajo është poshtërsi po, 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 se domethënë ajo po ta fyn ty dinjitetin. Nuk është e lehtë për një ushtar të UÇK-s me po ashtu. Janë të papranueshme. I kam po, po. E ke po, Hashim Thaçi t'ja qesin kokardën, veç pak. Tham, mos më pengo. Po. Hashim Thaçi t'ja qesin atë flamurin serb. Albinin e bojnë shka. E, mu e, tjetrin e tjetrin. E, kjo është punë e këtyne internetaxhive. Apo kupton? Veç një sen e di që as Albini, as jo. Hashimi nuk e besoj, qëre nashta dama aty këtu kanë bo, po nuk e besoj as njënë që janë, që ja dojnë të keqen këtij veni. Nga. Në koftë Hashim Thaçi me Serbi, krejt Serbia në më shkërdheft. Apo një jenë që apo të thonë me ty. Se unë është ti me dashtë ma shumë se unë, kurrë. Pajtohna plotësisht. As ata tjerë. Po edhe unë po thamë edhe për Albinin një. Veç, mu nali për qatje. Po. Mos ta prishi emisionin për fund. Okej. Në koftë Albini me Serbi, krejt Serbia në unën më shkërdheft. Mu, janë post një nga komandantët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që është me Serbi, po, që punon... janë sigurt janë. Jo, jo, që punon... Po, po, janë sigurt, që të mos ki nevojë në më shatish, po. se në unë është krejt më rëj, po, le të mos e më me kësene. Mos ndërhyj, mos ndërhyj, mos ndërhyj. Jo, po ndërhyj. Mos ndërhyj. Mos hen kaq fell. Jo, jo, po, për veti, po, po, për veti ty fol edhe si e sigurt. Po, le mos jo, jo, unë jam i sigurt. Po, jo, po si e sigurt, si e sigurt. Pse? Ka kanë me Serbi apo? Shka, ka me Serbi si jonë. Mirë dhe... Ka në shërbim, po më... Unë fola... Më boll foli për dy vjetë, foli edhe më më shoj mo. Fola për komandant. Më shoj mo, se nëna jote dhe nëna jeme, unë jetë, më shoj. Komandant të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. O, ka komandantat mundet që jenë kone jonë, me shkije jonë, e s'ka lënë gjo pa po. Edhe i kanë dhonë favore, kanë punu për Serbi. Edhe din mirë të këtë punë. Po le për zote. Ka më në komandant mundet i thonë, Më nuk ka lidhe më burë. Po që ljo bre qitë ma një me emna? Po hestu më qitë me emna. Unë ta qesë, Fatmir Shehollin ti e ki kujshi, me gjithë Shehollin se një konë gjende me bo kurgjo. E sot mu më thot, aj, ja unë i Shehollit, i në shku, nga, Fatmir Sheholli, para syve tu, jeton me ty, me djallë tonën, rrinë djalli tina, nuk jenë gjende me, të një sot vjenë më thënë, më folë krejt e të gjo këtu. Unë e ty të kom shok. Për çka, për çka të folë me ty? Unë e ty të kom dashtë hati vlerau. Fatmir Sheholli nuk ish duhet më konë këtu, derisa jetë i gjallë. Nëse je qelura e parë. Thash ma herët. Me Fatmir Shehollin u dasht mu marrë shteti. Ja shteti heq, se nga, ne e kem njërin që ka vra shqiptarë aty, Gabel, Majup, më fal, nuk po di tash mi thonë, e Rome, Egjiptas, se më kanë thirrë të Majup, i thash, nga, nga, s'ka për gale, i thash, unë i mësu, Mi thonë Majup, a din, po i ma bit, a din, Egjiptas, tash, nga penzomna. Po. Ka vra shqiptarë. Ku e në ardhë mi vetë prej Zvicre, i ka thonë, fal, a është i mirë se ardhën që këtë këtë në t'juhin, kanë, jo, ne e mysim këta shqiptarë. Edhe faleminderit ja kanë thonë azylin në Zvicër, e ka letat, lish ka manë. Edhe Fatmir Shehollit, ju mi thonë, s'është i mirë se ardhën këtu, ta manë Zvicra, Gjermania, Amerika, kush duhen ta manë? Ani. Nga, ani, vishini manë. Po, vëlla, e ftoni Fatmir Shehollin. Po Fatmir Shehollin, këtë aspekt, tash unë po them, është 100 herë më e mirë se do që na menojmë që janë konë komandanta, janë konë komandanta, më e mirë jo, Fatmir Sheholli jo, se jo, në prit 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 prit. Prit, unë e di çka më ka foli. Se këto pe din krejt se që ky u ka shijet me autobus që ky një u ka shijet. Po shta që po menojmë në që janë liria ka emën. E ka vra një nup e ka vra, ka shti e ka bo në heroj e kanë bo. Edhe ka, edhe ka, edhe ka. Edhe veç nuk ma ka vra mu, familjes së Sakic ja kisha shakuj, që kisha lërë mu mor hoga me ta. Porosia jeme e fundit është Ah, fol porosinë. për komandantët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Mos të shihen nëpër restorante apo vende të tjera të ndryshme me Spion Jugosllav. Po s'ki shka i pa për po, jo, po s'rrin mo ai me këta besa, ai s'rrin. Po, pse? Jo, jo, ai s'ka, ai s'ka me nejt mo. Jo, s'rrin me ju, vëlla, se po ai me nejt shumë bili. Pse? Pse s'rrin mu? S'rrin ma ai, tash ju keni bo bajat, vëlla. S'rrin mo me ju, ai. Hej, Faleminderit shumë që ishit, Baza San, respekte. Me nder qofsh, faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit Baza Mus. Kërkojmë folje publikut që pak akom. Emocional emisioni, po tema ja, po e ndishme. Ja, mirë, mirë, ka qenë, tema Musa ka qenë ndishme. Musa është si gjithmonë është i jashtëzakonshëm edhe. Ja, si gjithmonë, as nuk jem budall, as kurgjë veç kam qef. Po ja, ja. Deshta me thonë që Musa është si gjithmonë i jashtëzakonshëm edhe. Kjo nga shpirti kjo. Absolutisht, edhe është i drejtë shumë e tana kanë Jo, jo, tana i kum prek me dorë njerëz të dekun më, i kum bo dhënume më femnat. Masakrume i kum bo gjinë, kanë metë rrotë shokëve gjyq. Ai një ka dini shka një ka folni, pa apet një njës të ka të për për këtë pushtetë. Unë i kum prek njerëz të dekun, me dorë i kum bo. Natën e mirë, themi shikuesve kaq të për sonte. A shkojmë të bëjmë një foto bashkë. Hajde.